Du må ha en ting å filme. Det gjør. Vazoni, vazoni. Se vamo na foto prve da je, Më qojnë bërë e moxë, janë fshati fushpjes tani, ka mu zbërtop. Më qojnë bërë e moxë, fshati fushpjes tani, ka mu zbërtop. Unë, si fermer, duke dhe gjuar, o më të në televizor, dhe duke lafosë me shoko që ka dalë së mundje Brucellosa, që ishte rezikshme për njerëzit edhe për kafshët, edhe në bashkëpunim me vetë njerëzit, sepse në rritë puna kemi në fshati, në vinë shpeshe ku kemi së mundë vaktit, na i kështë bërë të qartë që du shte bërë një vaksinimi t'ilë. Dhe era si fatijon që e që kur erdhën veterinjerët këtu në fshatin tonë, erdhën bërë njërë si biqim seminari mund të quajmë me baktit, dhe bërë vaksinimet dhe me njëherë, masim baroj ajo si biqim festimi që mund të quaj, arritën veterinjerët në përshpirat, unë të shpjej me zakonisht, i pa isër me mjetet e punës me doreza, maska, veshjet, tera gjerat, erdhën dhe arritën të bëjnë ilaqe në sy, si mbas reglat që i takonte. Dhe në aprositën që qumë si saj të zije shumë, mishim më shpërdore për gjatë 4 javë. Kjo ishte përësia tyre. Dhe ne këte e zbatoa. Unë si fermeri kam bërë vaksinimet, nuk kam ne shqesim në një këshëbi. Filo? Qua Majre Din Dervishi, shërbin veterinar qarku në Berat, mburoj komunë në Vërtop dhe komunë në Roshnik. Gjatë periudës muajt maj dhe qeshor, në komunë në Vërtopit, është realizuar vaksinimi kundër sëmundjes brucellozës në masën e 8.039 krerë baktit jinta. Fushata e vaksinimit përfundoj në sukses. Veterinjerët, operatorët privat, imbuluan të gjitha zonat
në fshatra. Gjatë kësaj periudhe nuk patëm probleme në lidhje me fushatën e vaksinimit. Fermerët pranuan me dëshirë vaksinën, nuk patëm refuzime. Gjatë gjithë kësaj periudhe kemi patu kontakte të vazhdueshme me fermerët, nga shkërkuar nga disa fermerë me insistim për regjistrimin e firmave të reja dhe vaksinimin e kafshëve, të cilat dha i kishin blerë gjatë kohës kur nuk ishin regjistruar si firma të reja. Mas përfundimit të vaksinimit, filloi monitorimi i punës së kryer nga ana e veterinarëve praktik. Morëm analizat e gjakut në tufa të përcaktuara nga projekti Paza, të cilat u morën në tufat e përcaktuara, më pas me kontinjer u dorëzuan në zyrën veterinare të rrethit, mandej me anë të postës u dërguan direkt për në institucionin përkatës për kryerjen e analizave. Gjatë monitorimit në komunën e Vërtopit u punësuan 9 operatorë privat, 6 prej të cilëve në analizë rezultuan në masën të kryer 100%, 3 të tjerë në masën 87-93%, kjo të regon që është punuar me një seriozitet maksimal.